them the pas një kohë të gjatë, po arrit them dy fjalë dhe nuk e kuptoj që është çështje teknike apo është çështje që është tip një. Por mua pak rëndësi ka kjo gjë. Por duhet dini një gjë që nuk ka parlament në botë ku kryeministri i vendit figuron 12 herë a 14 herë në hetim dhe nuk guxon të vijë. Ky vend ka pasur lider apo prijës edhe gjakatar dhe të rrezikshëm dhe kriminal, po ndjes për këtë fjalë kupton shumë populli. Asnjëherë nuk ka pasur lidera dhe vjaksa. Që ti jesh lider, duhet kesh kurajo, dhe nëse je i pastër, përballu me njerëzit, atje dil hajde, sepse këtu ka një krizë, ka një krizë. Tani un a ka mundësi mos ja ka mundësi të gjë. Zotë realizoti, edhe juve mos e bëni fjalën në mënyrë të tillë që shkaktoni debate me kolegët. Ju lutem. Keni kërkuar fjalën për procedurë. Po patjetër po fort, mos u merr me kolegët. Po un po flasësh. Ti po kthesh dhe po mesh me kolegët. Ja them atij, ti fol me veten tënde, apo ti. Ju lutem përfundojeni. Zoti Alizoti, ju lutem. Zonjë nderuar, shumë e thjesht. Kriza në Shqipëri është sepse kryetari i qeverisë nuk ka guxim të vinë në parlament. Parlamenti është institucioni i shqiptarëve. Duhet viti për gjithë shqiptarëve. Ka një krizë Matanuqianit ku përmendet emri i tij. Ku njolloset emri i Shqipërisë, le të marrë guximin të vi këtu dhe nëse është i pasur, ta dali ballneve. Ai që u dilte njerëzve për telefona, lani durët e lani menderën. Le të vi këtu. Pra, Shqipëria është në krizë. Është turpë që bëni. Dhe keni mush parlamentin plot servila. Ktu ka njerëz nderuar, ju kërkojnë ndjesë atyre. Po nuk bëhet shteti me servila. Ai duhet vi këtu, të paraqitet ndryshe, ai nuk shpëton ato krizë. Është krizë institucionale. Emri i Shqipërisë përmendet në botë. Është turp. O ta mbaj këtë pushtet, o ta lëri. Ose merrni 5 minuta pushim dhe zgjidhni një kryeministër tjetër. Dhe ka përfunduar 50 vjet partie punës, ajo që ishte. Se ca njerëz lafarak banal.